Në vigjilje të 12 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës, shkolla fillore e mesme Ulët Thimimitko në Gjilan ka organizuar një program të pasur kulturore e artistik me nxënësit dhe personelin arsimor. Programin e hapi një grup mësimdhënësish, të cilët kishin përgatitur dy pika muzikore me karakter patriotik kushtuar Atdheut. Për të vazhduar me paraqitjen e nxënësve, ku kishin përzgjedhur këngë puro shqipe të kënduara nga artistët e mëdhenj shqiptar. Para të pranishmëve që ishin në sallë, mësimdhënës, prindër e nxënës, drejtoresha e shkollës Thimimitko Sevdije Sadiku ka uruar festën e pavarësisë së Kosovës dhe ka shprehur mirënjohje ndaj të gjithë kontribuesve që ndërtuan shtetin e Kosovës. Kur në këtë ditë të veçantë, ne përveç se festojmë, edhe i dërojmë të gjithë ata që e bënë të rrugë këtë ditë. Këtë ditë të veçantë, dita përshuaj të gjithë në ne, por në mesin kohën, kemi edhe të kjo që ka pasë madhë në ndryshe nga ne, pra të jemi dhe ajo që e në shkuj në kravatë në pavarësisë të Kosovës para të ndëve dhe libera. E njëra ndër nënshkrueset e pavarësisë së Kosovës në vitin 2008, mësimdhënësja kësaj shkolle, që për vitet të tëra ka kontribuar në edukimin e shumë brezave dhe e vazhdon punën e saj të palodhshme në këtë institucion arsimor, gjithashtu edhe një grua ndër të parat e politikës së Kosovës nga radhët e lidhjes demokratike, Drit Maliqi, tha se vërtet të jesh gjenerate pavarësisë së shtetit është krenari. Të cilën e bën bashkëresh, të të në qështë të rëndë të të qëmë një bjetur, por edhe edukimin nga të një që se nga në mësjerë.
festa ka vazhduar me recitimin e poezive, performimin e këngëve e valeve shqipe, me tematik të heroizmit e patriotizmit, kështu duke argëtuar pjesëmarrësit në këtë program.